Po punojmë dhe do të dalim me gjëra, do të presim një moment më të qetë. Ne po punojmë për ato që quhen dosjet apo skedat e flamingove dhe do t'i tregojmë se sa shumë deep fake, se sa shumë dizinformim, se sa shumë sajim apo inxhinierim po ju bëhet informacione nga burimet që po i përdorin dhe nga burimet të cilat thjesht i shumëfishojnë. Kështu që e dim si fakt, nuk është se e shohim në ëndër, e dim faktikisht që ka aktor që po përpiqen ta shfrytëzojnë by using penetration. Duke përdorur atë që quhet depërtim dhe ka të tjerë që po përpiqen ta përdorin për agjendën e tyre, për qëllimet e tyre që nuk kanë absolutisht të bëjnë me Shqipërinë si objektiv, por kanë të bëjnë me Shqipërinë si një To energize vend interesant për t'i dhënë energji politik bërjes së tyre, por kemi shumë të dhëna për këtë dhe do t'i bëjmë publike vetëm faktet, jo histori. Faktet. Again, I'm telling you, I'm Edhe një herë, not talking about po ju them që nuk malicious actors. There is one flas për aktor dashakeq. Ka vetëm një aktor dashakeq, që është Irani. Të e dim. E dim me fakte. I never said and I don't Nuk kam thënë kur dhe nuk e them asnjëherë që Irani e shpiku, po them që Irani u hodh me njëherë në këtë histori. We Me njëherë. are with Iran Dhe ne jemi në luftë kibernetike me Iranin që prej disa vitesh tashmë. Ata organizuan një sulm të tmerrshëm, masiv, kibernetik kundër Shqipërisë për të fshirë gjithë infrastrukturën tonë kritike, nuk ja dolën, ndërkohë që ne u detyruam të investonim masivisht dhe ndërkohë që flasim kemi një nga muret më të mira kibernetike në Evropë dhe është diçka që njihet dhe nga NATO-ja dhe i njohim. E njohim mënyrën se si veprojmë, rrugët si veprojmë, kështu që është shumë e qartë që ata kërkojnë ta ndezin, ta fryjnë këtë gjë. Se kush e ka interesin që të anti-Israel, anti-Jews. Krijoj e të ndez narrativën antisemite, anti-hebreje, anti-izraelite? Kush Development. What has to e lidh? Po ç'lidhje ka flamuri izraelit me këtë zhvillim? Ç'lidhje ka Gaza me këtë? Pra, kjo është një gjë. Dhe në fakt ka hasur në shpërndarje, ka patur interes. Pjesa tjetër janë konkurrentët. Kemi pasur shumë informacione të rreme që vinë nga konkurrenca sa i takon turizmit dhe pjesa tjetër janë njerëz me qëllime të mira, si ju. Ju jeni njerëz që keni qëllime të mira, doni më të mirën për Shqipërinë. It would not be a mistake to say E nuk do të ishte among you there are people that have gabim të thoje që edhe mes jush ka njerëz që kanë ripostuar, ndoshta jo ju, po kanë parë ripostime në platforma nga gazetar, nga figura publike që kanë ripostuar qindra mijëra protestues. It's the world we live in. It's crazy, but it's Është bota ku jetojmë. Është çmenduri, po kjo është. Ndërkohë që historia është shumë e thjeshtë. There is an interest of Ka një interes nga një konsorcium mjaft i madh investuesish për të sjellë një kapital të madh në vend. The company that is in charge of Dhe kompania në krye është një nga superfuqit e Lindjes së Mesme, Power Holding. Mund të shkoni e të shihni ç'kanë bërë. Kanë po kështu edhe few islands. disa projekte të bëra në për ishuj që flasin vetë. Engage the biggest, I mean, top people. Ata kanë angazhuar njerëzit më të mirë në të gjitha fushat. Ne A lot of road signals ju kemi vënë what we expect. shumë, po themi, piketa për atë çfarë presim, do të kryhet vlerësimi i mjedisit dhe pastaj do të kemi projektin. A big, big assault Ky është Një sulm shumë i madh për ta vrarë një projekt përpara se sa të lind. Kjo nuk do të ndodhë, nuk do ta lejoj. Kaq e.